أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد falënderimet lavdrimet janë për Allahun xhalla xjalaluhu, salatet, selamet, përshëndetjet, duat, lutjet tona më të mira janë për më të mirin e gjithë pejgamberëve Muhammedin të birin Abdullahut, mbi Ali Bejtin, familjen e tij të pastërt, mbi sahabët, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë sunetin e pastërt Muhammedit alayhi salatu wassalam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, sot do të flasim inshallah në një temë të rëndësishme së veçantë, për arsye se rëndësia e këtij adhurimit është e madhe, prandaj dhe Allahu Teala e bëri që obligimi i këtij adhurimi të bëhet mbi 7 kat qiej dhe në mënyrë të drejtpërdrejtë nga Zoti, duke ja komunikuar Muhamedit alayhi salatu wassalam. Është fjala për namazin, faljen e namazit si shej dalluese mes muslimanëve dhe jo muslimanëve. Këtë namaz Allahu Teala ja obligoi Muhammedit alayhi salatu wassalam dhe ummetit të tij natën e Miraçit. Mirëpo që të gjithë dërguarit Allahu Teala, gjithë pejgamberët e Zotit kanë qenë të obliguar me fal namazin. Dalimi vetëm ka qenë në numrin e kohëve të namazit. Sa namazin brenda ditës dhe natës me i bë. Mirë po që të gjithë pejgamberët e Zotit, po dhe banorët e qiellit janë të obliguar, kanë qenë të obliguar dhe janë të obliguar dhe e veprojnë këtë shej dalluese të adhurimit, sikur që do të flasim sot inshallah, për të treguar devotshmërinë, përkushtimin, dëgjueshmërinë e tyre se janë rob të përkushtuar kaq i madhnisë së Allahut Teala. Dhe kjo shejtëri, nëse e shejtrojmë këtë urdhër të Allahut Teala, tregojmë inshallah devotshmërinë, sikur që thot Allahu Teala në surat Hajj ajeti 32, ai i cili i lartëson shejtritë të Allahu Teala është shej e zemrës së tij të devotshme. Namazi ka karakteristika. Unë nuk do të ndalem sot në lidhje me argumentet që tregojnë se kam folë edhe më herët në lidhje me këtë çështje, por do të mundohem që për të treguar rëndësinë e këtij namazit tregojmë karakteristikat dhe peshën e saj që e ka tek Allahu Teala. Dhe nuk duhet të neglizhojmë këtë obligim madhor, sikur që shohim sot që shumë prej shtëpive tona gjejmë njerëz ende të cilët e quajnë veten musliman por nuk falin namaz. Për me tregu se çfarë peshë ka, do të mundohemi me i tregu disa karakteristika që e karakterizojnë këtë adhurim madhor. S'pare do të me ditë se shkalla më e lartë e adhurimit pas shahadetit është falurit e namazit. Karakteristikë kryesore namazit është se është ardhur më një herë në peshë tek Zoti pas shqiptimit të fjalës së shahadetit. Pas fjalës ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dëshmoj dhe deklaroj se i vetmi Zot që meriton mu adhuru me drejtë është Allahu dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Zotit, me këtë e kemi qelsin e hyrjes në Islam. E pas kësaj, shtylla kryesore e kësaj feje të quajtur Islam është namazi. Sikur që na ka tregu pejgamberi alayhis salam kur ka thonë buniyal Islamu ala khams. Është bazu Islamin 5 shtylla kryesore. Shahadatun la ilaha illallah, shahadeti, sikur që e potencova pak më parë, e pastaj ta iqamis salat, të falurit e namazit. Falurit e namazit është shtylla kryesore e fesë pas dëshmisë apo shahadetit. E pastaj ardhen iqamis salat, wa ita'iz zakat, dhënia e zakatit, wa sawm Ramadan, të agjeruarit në muajin e bekum të Ramazanit që është agjerim obligativ, dhe hajjul bejt men istata ilayhi sabila, dhe kryerjet e haxhit për atë që i ka mundësit. Është mentalisht i shëndosht, fizikisht i aft dhe materialisht i ka mundësit me shku
me u kthy dhe familja e tij në ndërkohë me pas me ngran, atëherë personi i tillë ka obligim haxhin. Mirë po, namazi me njëherë pas shahadetit është ardhur për më na tregu se është shtylla kryesore dhe është më i rëndësishëm për krejt adhurimeve, është më i rëndësishëm edhe se agjerimi, edhe zeqati, edhe haxhi është namazi, falja e namazit. Po ashtu, namazi është obligu, për me tregu madhështinë dhe se çfarë peshe dhe pozite ka te Zoti, duhet ta dim se para se të na obligohej dhënia e zeqatit, agjerimi i muajit të bekum të Ramazanit, mbulesa, dalimi i alkoolit dhe gjëra të tilla të ngjajshme të urdhëresave dhe ndalesave, na është obligu falja e namazit. Thash edhe në fillim, është sheja dalluese mes muslimanëve dhe jo muslimanëve. Sheja kryesore që e dallon një musliman prej jo muslimanit është namazi, ramja e tij në seqre. Nëse ti edhe unë nuk falim namaz, nëse ne nuk falim namaz, çfarë na dallon neve prej atyre që nuk i përkasin fesë tonë, prej jo muslimanëve? Çka të dallon ty? Emri, gjuha, apo vendi ku jeton? Atëherë, sikur që do të flas më vonë, nuk ke në aspektin e jashtëm dallim prej jo muslimanëve. Po ashtu, namazi është vepra më e mirë dhe më e dashur tek Allahu Teala, sikur që ka në hadith që transmeton Imam Ahmedi Musnedin e tij dhe Sheikh Albani ka përmend Sahihul Jami me numër 952. Thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dini se vepra juaj më e mirë është namazi. Namazi është vepra më e mirë që mundet një rob me e bë për me fitu kënaqësinë e Zotit të tij. Pesha e saj, sikur që e thash edhe në fillim, tregohet se është obligu namazi në qiell. Çdo namaz, çdo urdhër fetar është urdhëruar nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam, nga ana e Allahut Teala. Allah dërgon të Xhibrilin alayhis salam, melekun e tij të zgjedhur, që e kishte obligim me komuniku dhe me përcjell mesazhet qiellore tek të përzgjedhurit e Zotit, të pejgambert. Dhe Allahu Teala e dërgonte, për shembull, Xhibrilin alayhis salam tregoi se ja kam ndalu alkoolin. Tregoi se ja kam obligu agjerimin e muajit bekum të Ramazanit. Tregoi se i pres me ardh në haxh muajin Dhul-Hijja, ditën e 9 të atij muajit me qenë në Arafat, ditën e 10 me ardh në Tavaf edhe me i gjujt po ashtu gurzit në Mine. Të gjitha këto urdhëresa bëheshin me ndërmjetësimin e melekut që e kishte këtë punë me i dërgu mesazhin nga ana Allahu Teala tek njerëzit. Mirë po, për shkak peshës së madhe që e ka namazit tek Allahu Teala, Allahu këtë do thot këtë obligim madhor e ka marrë përsipër që t'ja komunikonte direkt Muhamedit alayhis salatu wassalam e pastaj ummetit të tij. Prandaj natën e Miraxhit Resulullah sallallahu alaihi wasallam ju komuniku në mënyrë të drejtë për drejtë nga ana Allahu Teala që ai dhe ummeti i tij janë të obliguar me i fal namazet, dhe është një hadith i gjatë ku fillimisht Allahu kërkon që të falim 50 kohë namazit, po pastaj Muhamedi alayhis salam kërkon nga Allahu që na lehtësonte këtë barë të madhe derisa arrin në 5 namazet ditore gjatë ditës dhe natës, por e kanë peshën dhe vlerën sa 50 namaze të tjera, të cilat fillimisht ishin urdhëruar, prandaj një namaz është sa 10 namaze. Po ashtu duhet ta dim se namazi nuk është vetëm për ummetin tonë, por ka qenë për gjithë pejgambert e urdhëruar, po ashtu është formë e paraqitjes adhurimit të banorëve të qiellit. Resulullah sallallahu alaihi wasallam një herë ishte duke qëndruar me shokët e tij dhe Sheikh Albani ka përmend silsilet sahiha, vargun e haditheve të tij të vërteta, që përmbledhet haditheve të vërteta me numër rëndor 1060.
ku Rasulullah s.a.s. ishte me shokët e tij dhe dëgjon një zë, sikur kur qitet në ngarkesë mbi peshën e kafshës që ngarkohet. Dhe dëgjon atë zë dhe i pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dëgjut këtë zë? Than po. Tha, e dini çfarë është? Than, Allahu dhe i dërguari i tij e din më mirë. Tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, është zani i qijeve për shkak peshës së madhe të melaçeve të cilët janë, se nuk ka hapësirë asa një pllumb e dorës përveç se në ta gjendet një melaçe, një melek, angjëll i Zotit, i cili është në sejdë ose është në qiyam, në kamp, duke fal namaz, lartësu dhe madhru Zotin e tij. Andaj nuk janë vetëm banorët e tokës të urdhëruar ti për ulen, ti bin sejdë krijuesit gjithësisë dhe tyre, por janë urdhëruar edhe krijesat tjera, edhe melaçet Allahu Teala, edhe gjint që të bëjnë namazin dhe t'i kryjnë obligimin që Allahu e ka kërku prej tyne. Namazi është prej adhurimeve që na është kërku ta kryjmë edhe duke qenë të vegjël. Pejgamberi alayhis salam për shembull ka thonë, mësoni fëmijët e juaj që të falin namaz duke qenë si 7 vjeçar. Kur të bëjnë 7 vjet, ka thonë mësoni ju namazin. Neve 7, 8, 9, 10 rritet, bëhet që theshë i pleq tonë sa një magar qofshit ndërum, edhe bëhet familjar, gjana të tilla të ngjashme dhe as kush nuk merret me fëmijën, djalë apo vajzë qoftë. Dhe kjo është lëshimi i prindit. Fëmijët tonë janë emanet nga Zoti ynë që ne ti edukojmë dhe t'u mësojmë atyne kush është krijuesi, kush është pejgamberi, edhe çfarë obligime kemi karshi krijuesit ton Allahut subhanahu wa taala dhe ndaj Muhamedit alayhis salam që e kem dërguar nga ana Allahut për më na mësu fen. Ne as vet nuk i mësojmë këto gjëra, po as nuk u përcjellim, nuk i mësojmë grave tona dhe fëmijëve ton në shtëpiat tona. Shtëpiat tona janë të errta në kohën e namazit të sabat. Nëse me ngrit dhe me lartësu, me marr abdest, me fal namazin, edhe i zoti i shtëpisë, edhe gruaja e tij, edhe fëmijët e tyne, sheh sot për fat keq shumë prej njerëzve tonë të cilët janë neglizhent, me neglizhencë të madhe në kryerjen e namazeve. Apo vetë falet, fëmijët nuk i falen, edhe ka dëmshmëri, edhe hajtë se leje se i vogël, hajtë se gjuna me e qunë sava, e sa ja u shkatrojmë atyne edhe këtë edhe botën tjetër. Andaj thash, transmeton Ahmedi dhe Ebu Davudin sunenin e tij, që namazi duhet t'u mësojmë fëmijëve tonë duke qenë në moshën 7 vjeçar. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam na ka mësuar, apo e shohim duke dashur mi tregu rëndësinë dhe peshën e madhe që ka namazi, kur ishte Resulullah sallallahu alaihi wasallam në shtratin e vdekjes, gati me përfundu dalin prej kësaj bote, prej fjalëve të fundit që i foli Resulullah sallallahu alaihi wasallam ishte as-sala, as-sala. Namazin, namazin. Mos e harroni namazin, mos e leni namazin, mos e neglizhoni namazin. Kishte ende frikë se mos këta njerëz, këta shok ti dhe ummeti i tij që do të lexonin fjalën e Zotit dhe do të pasonin sunetin e pejgamberit alayhis salam, mos ndonjëri prej tyre pa e braktis namazin. Edhe e dinte se nuk ka xhennet pa namaz. Prandaj për fjalëve të fundit para se me dal për kësaj bote ishte ende në gjuhë Resulullah sallallahu alaihi wasallam as-sala, as-sala. Namazi, namazi. Dhe pastaj edhe kujdesi, kujdestarin ta kryeni si duhet ndaj atyre që janë nën kujdestarin tuaj. Silluni mirë me gratë e juaja, silluni mirë me fëmijët e juaj. Edhe jo rastësisht është përmend këtë hadith. Namazi dhe kujdesuni mirë për ata që i keni nën kujdestarinë e juaj. Nën për kujdesin tuaj. Sikur që janë gratë tona dhe fëmijët tonë ndaj të cilëve jemi të obliguar që të marrin përgjegjësinë për kujdesin ndaj tyre, në ushqimin e tyre, veshmbathjen e tyre dhe edukimin e tyre fetar që t'u mësojmë atyne fenë e Zotit dhe faljen e namazit. Ndaj namazi e më njëherë pas asaj ardh urdhri që të
të kujdesemi për ata që i kemi në për kujdesjen tonë, që të amësojmë edhe aty në namazin. Namazi është i vetmi adhurim që nuk të kalon Allahu Teala ty arsyetim më arsyetu për lëshimin e namazit. Për shembull, nuk po agjeron muajin e Ramazanit, pse s'po agjeron, e ka arsyetimin. Mund me thonë jem rrugtar, jem në rrugë, mundet me thonë jem i smund, mundet me thonë e kam këtë arsyetim apo atë arsyetim, mirë po çështja e namazit nuk e ka këtë arsyetim. Te zekati mundet më arsyetu, valla me dhon diçka, valla nuk kam. Nuk e kam sasin që t'jem 85 gram ari e sipër saj që t'kem pasuri. Te çështja e haxhit, pse nuk po shkon qabe? Nuk i kam mundësit. Nuk ka pasuri të mjaftueshme me e pagu aranzhmanin me shku në Mekë, me kry haxhin edhe me u kthy. Këtu kanë arsyetime dhe Allahu i pranon se arsyetimin. Dhe te namazi, jem rrugtar, s'po falem, jo nuk ka arsyetim. Edhe në rrugë keme fal namaz. Jem i smund, nuk po mund të qëndroj në kam, falu ulën. Nuk po mund të mas ulër, falu i shtrir. Për namazin mos e le në kohën kur e ka kohën e vet për me fal namazin. Kur të ka thirr Zoti, përgjigje thirrjes së Zotit. Vetëm femra që është në ditët e saj, menstruacionet e saj, vetëm ajo është arsyetim te Allahu Teala për mos faljen e namazit dhe femra lehon e cila ka lind dhe gjendet në kohën e lehonisë. Dësa të tjertë, derisa i kanë ment në kry, nuk ju kanë dalë ment për i kresë, nuk janë budal, por e din dhe din për vetën e vetë, për vendin ku janë, të tillët e kanë obligim kryerjen e namazit për me tregu se çfarë peshë të madhe ka tek Allahu Teala. Se namazin, ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, mes njeriut dhe kufrit, pabesimit, shirkut, politeizmit është lënia e namazit. Hadith transmeton Muslimi. Ajo e cila na ndan ne prej tyne, ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, është namazi. E kush e le, ka bo kufër. Me thënë, atë shpesh ka, sa që ka bo shë identifikimit mes muslimonit dhe jo muslimonit. Prandaj, në vendet ku shkon, ku janë muslimant, sheh xhami, sheh ezan, sheh namaz, sheh mbules, dhe i dinë se ky është vend i muslimanëve. Nëse largohet xhamia, largohet ezani, dhe njerëzit nuk falin namaz, atyne Allahu Teala nuk e merr përsi për mbrojtjen e tyne. Nëse bëhemi ne si jo muslimanët, atëherë humb edhe mbrojtja nga ana e Allahut Teala. Andaj tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e fundit që në ahiri zaman, për shajve të kiametit, për gjanave të fundit që do të humbin nga njerëzit, është lënia e namazit. Hadithën Sahihul Jami, me numër rëndor 2575. Për gjanave të fundit është me lën namazin. Dhe mos gabon me lën namazin. Se po i la namazin, atëherë nuk ke të bësh ti asgjë me Islamin. Sidomos nëse njëri mohon, edhe thotë s'kam nevojë, unë jam të jetu në këtë shekull 21, aje normal ti hala me kry kësi gjana, njëri do të me punu, njëri do të me fitu, njëri zgudzon me hup kohën, gjana tila të ngjashme të cilet mund bënë që ti të dalësh për suazave të fesë edhe të mos konsiderohesh ma musliman. Po ashtu, Allahu Teala namazin e ka emërtu iman. Thot Allahu Teala në surat Al-Baqara ajetin 143, Allahu nuk e humb besimin tuaj. Ka thënë mufesirët, komentatorët e Kuranit, është fjala nuk e humb namazin tuaj. Për arsye se ka pas sahabe se urdhrat dhe ndalesat e fesë kanë ardhur në mënyrë graduale. Për shembull kanë ardhur disa urdhresa,
por nuk janë ndalu disa gjëra. Për shembull, alkooli, edhe namazi. Namazi është urdhnu para se me u ndalu alkooli. Edhe ka pas raste që njerëzit kanë fal namaz e disa prej tyne ndoshta kanë pi më herët alkoolin. Pastaj në graduale, Allahu Teala ju tha, la taqrabu s-salata wa antum sukara, mos ju afroni namazit duke qenë të dehur, e pastaj në mënyrë decisive e ndaloj. Mirë, gjatë kësaj periudhe ka pas njerëz që kanë vdek, e kanë qenë përdorues të alkoolit edhe kanë fal namaz. Ç'është puna e tyne? Allahu Teala thot se ne nuk u humbim namazin e tyne. Por nuk e ka quajtur namaz, po e ka quajtur si shej identifikimi, e ka quajtur imanin, besimin e tyne. Po ashtu ka thënë pejgamberi alayhi salam që në namaz është pozita kur jemi neve më së afërmi me Zotin ton. Kur t'jeni në sejdë, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shtoni lutjet e juaja kur t'jeni në sejdë, se është pozita që ju jeni më së afërmi me Zotin tuaj. Nëse don më së afërti mu kanë me Zotin tënd dhe me ju lut për nevojat e dunjas dhe të ahiretit, kësaj dhe botës tjetër, pa më parasysh për largim sëmundje, shtim të riskut, apo për ndonjë kërkesë tënde që ke për të mirave të kësaj apo botës tjetër, kërkim fale, të gjitha këto mund t'i bësh kur t'jesh në sejdë, sidomos në për uljen koka kur t'jet në tokë, është momenti kur je më së afërti me Zotin tënd, sikur që na transmeton Imam Muslimi këtë hadith pejgamberit alayhi salam në sahihun e tij. Andaj si kemi lut Zotin nëse e humb këtë mundësi të madhe të artë që t'i afrosh më shumë ti madhnistia ajo është kur t'jesh në sejdë. Po ashtu nëse dën me qenë nga të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam që secili musliman dëshiron ta sheh pejgamberin sa dhe të jetë afër tij, i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Fatimës radhiyallahu anha, çikës vet, po dhe sahabëve, nëse dën me qenë me mua në xhennet, atëherë ndihmo veten me sejdë të shumë të hadithin e transmeton Imam Muslimi sahihun e tij. Ndihmo veten me sejdë të shumta nëse dën me qenë afër Resulullahit sallallahu alaihi wasallam ditën e Kiametit. Për sheve dalluese mes neve dhe munafikëve edhe ditën e ringjalljes është namazi. Është një hadith i gjatë, vetëm fundin e saj po e përmendi, kur Allahu Teala ju thot atyne që pretendojnë që e kanë adhuruar Zotin, e si i dallohen atëherë munafikët, dyftërshat, hipokritat prej besimtarëve të sinqert, Allahu ju thot, e mirë atëherë përkuleni, shkoni në ruku, fani namaz. Dhe aty dalin në pah, në mejdan, në shesh, haptazi dalin munafikt, hipokritët, dyftërshat, të cilët haptazi me gojë kanë thënë që janë musliman, por kanë pas urrëtin ndaj islamit në zemrat e tyre. Allahu thot surat Al-Qalam ajeti 42, është dita kur Allahu e zbulon këmbën e tij dhe i thret me iran sejdë dhe madhnisë tij, ndërsa ata nuk munden munafikët. E ti nëse e ke fal namazin, i për ullën, zemra jote ka qenë për kullu karshi madhnisë Allahut, me dëshire ke bo këtë namaz, dhe ke qenë, do të thot, me vetë dëshirë që e ke kry dhe me dashurit madhën dhe i Zotit tënd këtë për kulli dhe për ullje, atëre do të daloj Allahu Teala ty për i munafikëve, dyftyrshave do të kesh mundësi, inshallah, që para Zotit me e kry namazin. Po ashtu shej dalluese në ditë gjykimit, kur shkojm te haudi, te një bazen, që është e ka përshkruar pejgamberi sa një muaj gjatësi dhe një muaj gjerësi, uji i saj është më i ëmbël se mjalti, më i bardhë se bora, dhe do të ka tasa që do të pinë besimtarët prej atij uji të ëmbël haudit. Janë prej arit dhe argjendit, është numri sikur numri i yjeve në qiell. Dhe kush pin për ati ujit nuk do të eqtohet, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam asnjëherë, si dallon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kush është i ummetit ti kur vin me pi ujë. Për sheve të sejdës, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam.
dhe preshejave të abdestit. I dallon Resulullah sallallahu alaihi wasallam se këta janë ummeti i tij, hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi. E ti që s'ke marr abdest, s'ke ran sejdë, si për ul para Allahu Teala. Çfarë takimi ki me bë me pejgamberin alayhi salatu sallam? Si ka me të njoftë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Njëri kur shkon mu taku me dikon të në mënot mi të regu, kam filan teshen, filan gjyren, që të njihemi mes vete. Ta shon du me pa pejgamberin sallam, a i si ka me di që unë jem pasuesi ummetit ti, e i të nje në përmjet abdestit, në përmjet namazit. Po ashtu, Zotin Arrujt, ka me pas njerëz të cilët kanë qenë katar. Shamull, ka qenë namazdi, mirë po ka prek në kredit, ka pi alkohol, ka shit alkohol, ka vjedh, ka marrë të ndera, pa të drejt, ka përvetësu pasurinë e huj, ka marrë mallin pa të drejt, ka uzurpu tokën e dikuj, pa të drejt, ka marrë jashtë asaj që ja ka caktu Zoti. Për shembull, Allah e ka caktu që ka që me marrë, qohët femra merr më tepër se sa që ja ka caktu Zoti i saj, apo vllau e merr dhunshëm pasurinë, drejtën e motrës së vet. Të gjitha njerëz, edhe pse i quajnë vetin musliman, po për shkak kepsheve të tyre lakmisë madhe këtë botë, shkelin normat e fesë, ka mundësi që Zoti t'i dënojë në ditë kiametit. Dhe i fut në xhenem për një periudhë caktuar, e pastaj hatri i shahadetit, i imanit, besimit që e kanë, i nxjerr për xhenemin dhe i fut në xhennet. Mirpo ata të cilët janë fal, ata të cilët kanë marrë abdest dhe i kanë shehet e sejdës në ballin e tyre, ato pjesë Allahu nuk i dënon zjarr xhenemit. Edhe kur të jenë në xhenem, hatri pse ajo pjesë është për ul dhe ka rënë sejdë, Zoti nuk e dënon atë pjesë dhe e bën haram zjarrit të xhenemit që me i djeg vendet e sheheve të sejdës. Hadithin transmeton Buhariu dhe Muslimi. Po ashtu namazi na largon neve për punëve të këqija. Sikur që thot Allahu Teala në surat Ankebut ajeti 45. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Namazi juve ju ndalon prej veprave të këqija, veprave të shëmtuta dhe prej ndalesave dhe veprave të këqija që Allahu nuk i dën. Ai që është i sinqert në Zotin, ai që fal tamam namazin i përkushtuar, atë nuk e sheh me pi alkool, atë nuk e sheh me bozina, atë nuk e sheh me e vjedh pasurinë e tjetër kuj, pa të drejtë. Se ky namaz e ndalon. Por nëse e sheh dikon që po falet namaz, ta din se namazi i tij është në pikpyetja, është ju pranu, nëse nuk është duke e ndalu prej veprave të këqija. Kjo vlen edhe për motrat tona që falin namaz e nuk janë në bulesë. Le të shiqojnë namazin e tyre pse nuk po i ndalon prej zbulimit të vërtetave të tyre, nuk po mbulohen kaq i madhnisë Allahu Teala. Sot Ankebut ajeti 45 është ky ajet që tregon se namazi na nal neve nga punët e këqija. Po ashtu namazi të nderuar vëllezër është prej gjanave që na ndihmon në tejkalimin e situatave të vështira. Resulullah sallallahu alaihi wasallam sa herë që ka qenë i mërzitur me diçka, sikur që tregojnë sahabët, shkonte dhe falte namaz për me e largu atë gjë që e mundonte, apo e pikllonte, apo e mërziste, e shtrëngonte gjoksin dhe mendjen e tij. Prandaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam shkonte dhe falte namaz për me largu këtë gjendje që e rëndonte mendjen e tij. Prandaj edhe sot, nëse shohim hadithin që e ceka transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, Abu Davudi, dhe Sheikh Albani ka përmend dhe ka thënë se është hadith hasan sahih, Sahihul Jami me numër ndor 4703. Ata të cilët kanë probleme depresive dhe nuk po mundën t'i tejkalojnë ato probleme, porosisim dhe ju themi, fal namaz i ndërum. Dhe kalo sa ma gjatë qëndron në sejdë, duke lutë Allahun Teala me ta largu atë problem që po të mundon, apo atë gjendje të rënduar në psikologjinë tënde, apo në ekonominë tënde, apo në smujën tënde, apo në familjen tënde.
lute Zotin dhe do ta gjen Zotin të mëshirshëm që ka me të përgjigj në kërkesën tënde. Qoftë për me ta largua të keqe që të ka godit, apo për me ta dhënë atë mirë që e duke kërkuar prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj Allahu Ta'ala thot, ja ju alladhina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ndihmoni, kërkoni strehim, forcë dhe ndihmë nga Zoti juaj me sabër, me durim dhe me falje të namazit. Lype për Allahu Ta'ala, që Allahu me të ndihmu, sot Bakara ajeti 45. Dhe kështu thash edhe pejgamberi alayhi salatu sallam ndihmonte veten e tij për t'i kalu gjendjet e rënda. Po ashtu në namaz pejgamberi alayhi salatu sallam e gjente kënaqësinë, gëzimin dhe rahatin. I thoshte Bilalit radhiyallahu anhu, ja Bilal erihna bis salah, o Bilal na qetëso, bënej kametin dhe na bën që të ndim rahatin, qetësin me namaz. Hadith transmeton Imam Ahmedi, Abu Davudi dhe gjejmë Sahihul Jami, është hadith sahih me numrin 2986. Dhe thot, një prestacioneve imanore të besimit është namazi. Në namaz besimtari qetësohet. Jo me thonë, pas ka arë namazit, unë isha të e këshyrë futbolin, ose basketbolin, ose u dash këtu, prit ta kry një herë, se pa e kom gajle, dert, edhe mos me ndi vetin komod dhe rahat. Dhe kemi kujdes që shpo i falim namazin. Se fal me shpejtësi, por fale në qetësi dhe mundohu me ndi ëmbëlsin e namazit. E nëse nuk e një ëmbëlsin e namazit, qetësin të din se kem kate që e duke vepru të cilat janë penges, që zemra jote të ndije të shijoje ëmbëlsin e ati namazit për kushtimi që e duke e bo karshi Zotit tënd. Se pejgamberi sa kur falte namaz, e qunte gëzim. Dhe thoshte gëzimi i zemrës time është në namaz, hadithin transmeton Imam Ahmedi në musnedin e tij dhe ka përmendur edhe Sheikh Albani në Sahihul Jami me numrin dorë 3098. Prandaj gëzimi ynë është kur shkojmë me fal namaz dhe ai till duhet të jetë. Se po shkon me fol me Zotin tënd. Ka një nimet më të madh. E me shku me fol njëri me të fejumën e vet ose të fejumën e saj, gëzohet se ka me taku. Ne me krijuesin ton namaz, po shkojmë me komuniku me fjalën e tij. Dhe kur ti je në namaz ta din se je duke fol me Zotin tënd nëpërmjet fjalës tij, duke lexuar Kur'an. Prandaj kjo na gëzon neve që para se me taku Allahun ditë kiametit, ne po flasim me ta në namazin që ai ka kërku për neve me e fal. Prandaj kjo është gëzim për ne dhe është qetësi për zemrat dhe mendjet tona. Po ashtu, një prej shejave, Imam Ahmedi ka thënë, nëse do në me ditë pozitën tënde të Zoti, shiqo pozitën e namazit të këti, në zemër tënde. Nëse namazit e ti është shumë lartë, e ki pozitën e lartë Allahu Ta'ala. Kush e kanë namazin pozitë të lartë, ishe ata të cilët mënohon mjë përgjithë Zotit dhe shkojnë i falin namazet në xhami. Sa ere dëgjën muezinin i përgjigjen thirrjes së muezinit. Kjo shej se këta njerëz e kanë shumë të rëndësishme namazin, prandaj edhe janë të rëndësishëm te Zoti i tyne. Ai që namazin nuk është i rëndësishëm për ta, ai nuk është i rëndësishëm edhe për Zotin e tyne. Prandaj prej grupeve që do të jenë në hijen e Allahut ditën e Kiametit, është edhe ai rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid, njeriu zemra e cilit është e lidhur me xhami. E Allahu e lidh dhe afran, e mban në hijen e tij ditën kur do të jetë dielli mbi kokat e njerëzve për 50.000 vite para se me i marrë në përgjithësi me dhënë llogarin, me na pyet për të kaluarën tonë që e kemi bën këtë botë. Po ashtu namazi përfshin të gjitha llojet e ibadetit. Nga shqiptimi i madhrimi i emrit Allahu Ta'ala, lartësimi i Zotit, shahadeti, tehiyat për shembull, ashhadu an la ilaha illallah themi, nga përulja, përkulja, leximi i Kur'anit dhe të gjitha këto i përmban namazi, e këto janë veprat që i dën Allahu. Allah e dën robin kur i afrohet me veprat që ai i dën. Pastaj është një hadith i gjatë, po unë nuk po e përmendi për shkak të kohës,
ka në hadith në Bukhari dhe Muslim, kush fal namaz, kur është njëri në namaz, ai flet me Zotin e tij, thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Desa në Sahih Muslim thot pejgamberi alayhi salatu wasallam kur lexon njëri surën Fatiha, Elhamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Allah ju thot me laqeve, robi po m'lavdron. Kur thot Maliki Yawmiddin, Allah thot robi im po m'lartëson, derisa në fund kur e lypim Allahut, Zot na uzon rrugën atyne që je i kënaqur me ta, i ka dhënë dhuntie jo në rrugën atyne që kanë merituar hidhrimin ton dhe kanë deviju, Allah i thot unë i jap robit tim atë çfarë ai don. Kjo është ndjesia që neve na bën me qenë të lumtur në namaz, që gjatë leximit unë më di që Zoti tash është u krenu me mua. Dhe kur ta ki në kokë tande se ti kur thua Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Allah i thot me laqeve është më lavdru mu robi im. Apo nini që shpo më lavdon. Po thot falënderimi i takon Zotit, krijuesit gjithësisë, të botrave, zotrusit, ditës gjykimit, Zoti i botrave, dhe ky vetëm mu më adhuron, dhe vetëm prej me ndim kërkon, edhe po i livdohet Allahu këtij që po thot unë vetëm ty të adhuroj o Zot, dhe vetëm prej te ndim kërkoj. Prandaj kur e kike ndjesi, ti i gëzohesh që je në kontakt me Zotin tënd. Dhe ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam që njëri që e fal namazin i falen gjunahet. Përveç gjunaheve të mëdha. Tha pejgamberi sa në kohë namazi, kur i kohë namazi, kush merr abdes si duhet dhe i fal namazin e kryen rukun që duhet dhe sejdën që duhet, atëra Allahu Teala nëpërmjet këtij namazit ja fal gjunahet përveç atyne të mëdha. Pas e ka në hadith tjetër, tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, njëri nëse e ka një lumë për para dhe hynë të lahat 5 herë në ditë, a i mbetet diçka për ndytësirës, ta njoja Rasulullah, tha është kështu puna e ati që fal namaz 5 herë në ditë dhe natën, Allahu e pastron nga gjunahet e vogla. Kjo është një që kur prekim diçka shkemi lajmë durt edhe nuk na mbetet ndytësirë, jemi për me hangër. Por nëse bëjmë prejke ndytësirave të mëdhaja që na duhet me hek erën e jemi përlyrë shumë, atëherë e bëjmë, tushen e bëjmë, hymë banjo edhe lami. Kështu është edhe gjunat e mëdhaja. Nuk ka njësoj sigur me vra njeri, me bo zina, me bo prostitucion, me pi alkohol, gjana për imkatëve të mëdhaja, që ka kërcënim të madh, nga unë Allahu Teala nëse i vepron ato ka dënim të madh, atëre duhet tëube e posaçme. Nuk mjafton vetëm falja e namazit dhe me shpresu që abdesi e namazit po mi fshin mu këto mëkate. Jo, përkundrazi duhet tëube e posaçme që Allahu Teala me t'i fal ty këto gjuna. Kam edhe shumë hadithe të tjera që flasin për madhështinë e namazit dhe pozitën e saj që e ka tek Allahu Teala, mirë po për shkak kohës, nuk po du që shumë ta zgjas, vetëm këtë ta kuptojmë se namazi është forma më e mirë e adhurimit për me ofruar Allahu Teala dhe është forma më e mirë e pastrimit për me u pastru nga mëkatet që i bëjmë gjatë ditës dhe natës. Dhe kjo mëshira Allahut është për ne që nëpërmjet abdesit, namazit, Allahu më na pastru dhe më na largu mëkatet që kur dalim para ti, para madhnisë ti që Allahu me na mëshiru dhe me na fal dhe me na bë prej banorëve xhenetit, që lutim Allahun Teala që ata që nuk falin namaz, Allah më ia lehtësu dhe me fillu falin namazit, ata që falin namaz, Zoti më na e pranu këtë namaz që e falim dhe inshallah me taku Zotin ton ditë gjykimit, ai më qenë i kënaqur me ne, mbeqim për kujdesin Allahut dhe deri në takimin e radhës, lut Allahun Teala që të ndihmë kënaqësi në faljen e namazit. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.